Ndërkohë, dëtecim më te me të tjera informacione, Gjykata e Vlorës ka liruar dy elektricistët e arrestuar për shtëpin e barit në kropisht të Selenicës. Niko Dhima dhe Florian Çaushaj do të qëndrojnë me arrest në shtëpi deri në përfundim të hetimeve. Për të tjera detaje, do të kemi në një komunikim të drejt për drejt me kolegun Armand Xhelili. Armand, të përshëndes. Po përshëndetje, në fakt si kurse tha dhe ju, është zhvilluar seanca gjyqësore ditën e sotme për të arrestuarit e dy shtëpive të barit, një në lagjendit Korriku dhe një në fshatin Kropisht të bashkisë Selenicës. Katër punojësit e OSHE-s janë lënë një masë më të let arrest shtëpie për shkak se sipas trupi gjykues nuk kishin përfshirje të drejt për drejt në gjetjen e dy shtëpive të barit, çka do të vjojnë hetimet edhe për të katër punojësit e OSHE-s. Por deri atëherë, të katër këta punojës do të qëndrojnë në banesat e tyre pasi edhe në provat të cilët ata kanë disponuar, ka qenë një faturim në të cilën ata e kanë çuar normalisht dhe e kanë pasqyruar punën e tyre. Ndërkohë që i arrestuar ka mbetur një prej personave të cilët i përket fshatit Kropisht dhe që është një nga personat që dyshohet që kishte pikërisht një shtëpi bari. Ndërkohë që personi tjetër i cili ishte i arrestuar brenda shtëpisë së barit në lagjen 10 Korrik, ku është duke zhvilluar ende seanca gjyqësore, si dhe janë shpallur kërkim dy persona të tjerë që priten ende hetimin nga policia për arrestimin e tyre. Dy shtëpitë e barit u gjetën 3 ditë më përpara, një në lagjen 10 Korrik dhe një në fshatin Kropisht. Pikërisht ka qenë një hetim i drejtorisë vendore të policisë së Vlorës në bashkëpunim me prokurorin, ku ka nisur pikërisht pas humbjes energjisë në të dyja zonat, në të cilën duket që ka qenë edhe një indicie e policisë për të mbajtur nën vëzhgim. Të dyja shtëpitë e barit mbajnë nën vëzhgim prej disa ditësh, çka ka qenë informacioni i parë për humbjen e energjisë dhe më pas agjentët civil të cilët kanë monitoruar ato deri në sekuestrimin e të dyve banesave. Ngjarja në lagjë 10 Korriku erdhi pas një incidenti apo pas një plagosje në të cilën ndodhi pikërisht në ambientin e kësaj banese, ku ka qenë ndëryrja e forcave shqiponja dhe më pas të agjentëve të forcave operacionale, ku në arrestimin e personit i cili plagosi rreth banesës së tij të afërmin e tyre, më pas u zhbulua shtëpia e barit në të cilën ndëryri dhe policia në kohën reale, në të njëjtë kohë si në fshatin Kropisht edhe në lagjën 10 Korriku. Por një tjetër seancë gjyqësore e cila është zhvilluar ditën e sotme ka qenë pikërisht edhe për dy personat, të cilët kanë transportuar 3 mina me telekomand nga Tirana në drejtim të Vlorës. Të dy personat janë lënë arrest me burg, kjo për shkak të hetimeve në të cilën policia po vjon ende. Si ka qenë të dy persona në të cilën u arrestuan vinin ishin dy të rinë Apuka, në të mbrojtur nga avokati i tyre ata janë shprehur se ka qenë një person i cili na ka dhënë një qese kundrejt pagesës 3000 euro për t'i çuar në drejtim të Vlorës. Në momentin në të cilën kanë ardhur pikërisht në vendin e gjuajtur ish gjyqi i vjetër, kanë ndërhyr policia por që nuk arritur të arrestojë persona të tjerë. Për këtë është në hetim edhe një person tjetër ose shpallë në kërkim një person tjetër i cili mendohet se është pikërisht personi që do të priste të treja minat me telekomand. Ndërkohë që është një bashkëpunim me policinë e Tiranës dhe asaj të Pukës për të gjetur zanafillën se këto 3 mina të cilat u tregtuan në drejtim të do të tregtoheshin në drejtim të qytetit të Vlorës, duhet të hetuar pikërisht personat se ku se kush ua disponoi apo kush ua vuri në disponim të dy të drejtimeve të cilët u arrestuan në momentin final që do të bënin shkëmbimin e minave. Informacioni ka qenë nga një agent i policisë së Vlorës, në të cilën ka ardhur si informacion nga Tirana apo edhe nga Puka. Të paktën në bazë të informacioneve dhe burimeve të mia, agenti i policisë së Vlorës ka patur një bashkëpunim ose një sinjalizim për 3 mina të cilat do të transportoheshin dhe më pas është lajmëruar drejtoria vendore e policisë së Vlorës për të bërë të mundur aksionin ku arrestuan të dy personat. Hetimet vijojnë për të dy rastet, ende si për shtëpitë e barit apo edhe për personat të cilët transportuan minat. E qartë, Armand, të falenderoj për këtë raportim të plot lidhur me dy ngjarje që kanë ndodhur në qytetin e Vlorës.